Olta Gjatshka, ministre për Evropën dhe punët e jashtme. Me pikpyetje për lëvizje, për mua, me që isha është një takim i vendosur në agjencë bashku i saj me kryeministrin Edi Rama drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo s'ka rëndësi fare, se nuk ka rëndësi atë. Ai ka qenë në shtëpinë e barë dhe përfundoi. Perfekt, është e ikur. Po pra, edhe vetëm është e para që largohet. Është e para që largohet thua kulluri. Unë di që çështja e portit Sarandës ka prioritet në spaku për hetim, jo vetëm në nivel ministri, edhe në nivelet më të larta të ushtrisë. Këtë besoj nga ish pozicion që kam pas, kam drejt të them që di diçka më shumë se të tjerët panel. Kështu që duke pasur një informacion më shumë se të tjerët sa i takon hetimeve që bëhet për atë çështje, ti thua që është larguar. Për mua është e para që largohet për nga përgjësia që ka për çka ka ndodhur me asetet e ushtrisë. Denis, njësoj? Po, për Gjatshkën po. Për Gjatshkën po, Gjatshka, ministre e bujësisë apo do i marrim kështu emër? Jo, i marrim me radhë. Okej, okay, Ibrahimaj e para ishte që thotë se gjithçka ikën, pak a shumë. Dhe Gjatshka besoj që po. Do të thonë probabilisht po me atë që ka ndodhur, përfshirë edhe atë incidentin me reagimin ndaj ambasadores Kim, që ishte totalisht shkarkimi, po se. Shkarkimi, do të thonë ishte i pasens, besoj që i ka kuotat e larta për largim. Zyla? Mund të jetë një nga personazhet që largohen edhe për faktin se ajo që kam vënë re, për shembull, e kundërta e asaj që thash për ministren Manastiliu, zonja Gjatshka ka natyrisht ka kryer funksionet e saj. Un me që kam dhe fushën time marrëdhënë ndërkombëtare kam ndjekur pak më tepër sepse më pëlqen pjesa teknike, por për te personave si unë që interesohen për atë fushë, duke sikur ministja Gjatshka ka zgjedhur të punojë pa shumë drita opinioni publik. Drejt saj, okay. Po, dhe kjo paka shumë të regon një loj, s'po them apatije, po një loj tërheqje, nuk e di nëse me dashja, po... Jam dëkor që ti thua pa shumë drita, nga, po momenti që i ka pasur drita, ti ka pasur... Ajo më shumë gjanë si sekretarja politike, marrëdhënieve me jashtë të Ramës, e sa si ministre e punëve të jashtë, për mua. Pra, flas në mënyrë... Në mënyrë aktive, pra kur ti krijon dhe jet dritat mbi veten, pra mbi punën që ti bën, dhe jo mbi aty pasaj kur të tjerët të vënë në ato drita që ti thua. Do ta përsërisim të logjikën, ëh, nuk po marrim në analizë se si kanë punuar ministrat. Po merr në bazë të asaj që edhe spaku dhe drejtësia janë duke funksionuar. Pra këtu është qartë, do të shmangë sot kostot për të larguar, pastruar, bërë një operacion me bisturi për të pastruar qeverinë nga kostot e ligjit. Gjatshka. Shiko, unë kam pak të vështirë me fol për ministrat. Por Edi Rama do duhej me na pyet ndonjëherë ne gazetarve se cili është arti i komunikimit të ministrave me ne gazetarët. Çfarë arrogancë përdoren ata, çfarë injorimi. Kur këta njerëz na injorojnë neve që jemi e kemë Gjatshkën apo në përgjithësi tani? Publik, edhe me Gjatshkën, edhe me shumë tjerë, për shembull, unë po t'i bëj një letër, një SMS, cilit zyrtar të lartë të Bruxellit ose të Berlinit ose të Stockholmit. Përgjigje do thuash. Brenda 24 orëve kam 6 muaj që kam kërkuar një intervistë me Edi Ramën dhe kabineti nuk kthen përgjigje. Kam dërguar disa SMS për shembull te Olta Gjatshka, njëherë më është përgjigj, pastaj totalisht e heshtur dhe mbi bazën e kësaj po them edhe një herë që fati i madh që kemi një mbret, dhe ky mbret është Edi Rama, të cilin unë mbështes në politikën e tij të jashtme. Por vendet ballkanike nuk udhëhiqen nga grupet, nga puna kolektive. E dini që në perëndim kur konkuron një punë, pyetjen e parë ke, a je i aftë punosh në kolektiv, në grupacion, dhe a e duron stresin? Ta nuk i pyet askush për këtë, vetëm a je i zoti me duru kryeministrin në shefin tan, apo jo. Mbi bazën e kësaj, unë e them që mentaliteti balkanik na ka fundosur këtu ku jemi. Dhe ndryshimet nuk mund të them cilat do jenë konkretisht. Me që jam te ti, Zeka.